Jo vetëm dimri, por edhe stina e verës e gjen zonën e plazhit të përmbytur. Rrugët e lagjes 13 janë të rësisht të mbushura me ujë, si pasojë rreshjeve të shiut të rëna gjatë natës së mbrëmshme. Shpesh këto rrugë janë bërë burimi kronikave tona, por mos ndërhyrja për sistemimin e tyre sjell sot këtë gjendje. Ata që i vuajnë si gjithë një pasojat janë banorët dhe kalimtarët. Sa vështirësi ndjeni ju, pavarësisht se nuk jeni banor të kësaj lagje, në kalimin e kësaj rruge, këtu nga përmbytjet që krijohen? Po, vështirësia është e madhe, se sidomos për ne kalimtarët, këmësorët, po dhe për makinat është vështirë të kalohet gjithë kjo përmbytje. Shumë vështirësi e madhe për kalimtarët, ku të kalosh? Shumë keq. Me këtë situatë krijuar, duket qartë që edhe sezoni turistik do të jetë mjaft i dobët, pasi askush nga turistët nuk mendon të vi këtu.